Jemi rikthyer në breaking, do të diskutojmë në këto momente rreth situatës në Kosovë. Kam kënaqësin të kem në një lidhje direkte zotin Lutfi Bilalli, njohësi geopolitikës, gjithashtu edhe kolegun Ylli Hoxha, mik i përhershëm i breaking. Përshëndetje, mirë se vini në breaking. Përshëndetje, për ju, faleminderit. Do doja ta nisnim me atë që Kurti e ka konsideruar si një provokim, duke qënë se janë afruar trupat serbe 50 metra pranë kufirit, ka patur një alarm të shtuar nga qeveria e Kosovës, ndërkohë që nuk ka munguar dhe reagimi i Serbisë me anë të Vučić, i cili ka deklaruar se në këtë mënyrë ka është përpjekur që të ndaloj kontrabandën e druve. Do doja një opinion nga ju, zoti Bilalli. Po, sigurisht manierat dhe manipulimet dhe propaganda serbe nuk është as hera para se fundit dhe cenimi i tërsisë territoriale dhe ajo që ka ndodhur para dy dite në regionin e komunës në, do thot, në pjesën lindore të Kosovës, në komunën e Kamenicës, tregon në fakt që Serbia lun një politikë destruktive dhe dëshiron që situatën ta majnë në tension. Dhe normal që edhe reagimi i qeverisë Kosovës në këtë drejtim ka qenë i drejtë dhe një alarm, dhe për forcat tona, por sidomos për forcat e KFOR-it, sepse dihet që sigurinë e kufive të Kosovës si pas mandatit e ka KFOR-i. Pse e kundërshtoi KFOR kërkesën e Kurtit, i cili kërkoi me insistim që 5 kilometra zonë të kërkoi me insistim 5 kilometra zonë të sigurisë rreth kufirit me Serbinë? Po dihet që komandanti i KFOR-it ka ingerenca për rishikimin. Edhe kthimin e kësaj zone, dhe besoj që kjo kërkesë e Kurtit jo që nuk u marr parasysh, por KFOR-in këtë rast dhe komandanti i KFOR-it, sepse kemi ndryrimin e komandës nga kush generali turk tash në italian, por sidoqoftë do thotë KFOR-i ka edhe një bashkëpunim, do të thotë që ka raporte dhe kontakte, mos tham bukur të shpeshta edhe me armatën serbe. Pra është treguar i njanshëm, po thoni. Unë besoj që KFOR-i ka luajt një politikë, mund të them, të asaj që nuk pranon as kërkesat e Serbisë, për kërkesat e tyre që kuptohet ata kanë dëshirë të aplikojnë si pas rezolutës edhe këtimin e forcave, ka qenë do thot një kohë ma eret që ata jonë angazhu në këtë drejtim. Dhe ta shtini foraloj balonci i KFOR-it që nuk dëshiron të dëgjoj këtë kërkesë të Kurtit dhe refuzon kërkesën e Kurtit, por unë besoj 1 kilometër shi do thotë që është pika që nuk lejojnë. Është një vendim i komandantit KFOR-it në vitin 2014, kur forcat policore të Kosovës do thonë kanë drejt, bëjnë kontroll në përqafë rrypit kufitar, mirë po deri në 1 kilometër. Po ashtu edhe për palën serbe, dhe mund të them që a çka është më e rëndësishme, Serbia në këtë pjesë do thotë ka të angazhuar edhe shumë baza, sidomos aja e jugut, që do të thotë baza ushtarake jug, 5 kilometra në jug të Bujanovcit, e cila thonë drejten në nënpet ku nasoj përgaditjes për trajnime për misionet ndërkombëtare të paqes, ka arritë që të ketë kontakt edhe me trupat të cilat janë edhe amerikani që kanë bërë në qeshor të këti viti, kanë pas një trajnim të përbashkë në këtë bazë. Atër, për të kaluar pak të këzoti Hoxha, si e keni parë këtë alarm të qeverisë Kurti? E kam parë si një vëmendje të shtuar ndaj një problemi cili është aty akut për një kohë shumë atë gjatë dhe në cilin Serbia e vazhdimisht e prodhon si një prej temave të veta. Dhe thotë, ne kemi pasur tërheqje të disa trupave me këmbulljen, insistimin, kërstimin do të ja perëndimur, por ato janë aty afër, dhe thotë përqëndrimi i bazave ushtarake serbe për gjatë kufirit Kosovës është në disproporcion të jetë të madhë me gjdo kufi tjetër dhe me gjdo pjesë të teritorit të Serbisë, dhe kjo para ka shumë portreton fakte dhe strategjin e Serbisë të sigurisë. Serbia është e Kosovën si një kapshat për të gabruar dhe mban ato forca paku për të ndërtuar një pozicion. Tash,
Te via kufitare, po, ka fill, në fillim ka qenë 5 kilometra pas intervenimit të NATO-s, pas taj gradualisht ajo është zvogluar në 1 kilometr, duke u përmirësuar marrëdhëniet e KFOR-it me ushtrinë. Dhe pse vjen kjo kundërshti sot? Dhe duke u reduktuar nevoja për numrat shtesë të ushtarve në Kosovë. Për fat të keqë, unë e shoh pak një normalizim të situatës abnormale, Fiori. Do më dhëmë, perendimi ka filluar të tregoj shenja se është i gatshëm të normalizoj Serbin abnormale ndaj Kosovës, duke hequr dorë nga ideja ose duke hequr, duke zvetnuar, zbehur insistimin që përparimi i Serbisë ka shi perendimit duhet jeti varur edhe nga marrëdhëniet fshinësore, në këtë rast edhe marrëdhënia me Republikën e Kosovës. Nuk kemi përmirësime në këtë drejtim, kemi përmirësime të pozitës së Serbisë ka shi perendimit, kjo është e qartë, dhe kemi zbehje të insistimit perendimor të shteteve kryesore që Serbisë të imponohen këto kushtet të cilat kanë qenë premisa të një dialogu të cilën ja kanë kërkuar edhe Kosovës edhe rajonit. Zoti Bilali, ne kemi vërë re që Serbia kohët e fundit është ka shtuar armatimet, ka bler edhe një flotë të tërë me avion nga Franca pas një marrëveshje prej 3 miliard eurosh, një marrëveshje me një Shqipër goxha të konsiderueshme. A e shihni këtë si një lloj shantazhi që Serbia i bën jo vetëm Serbisë, por gjithë rajonit, le të themi, duke qënë se është edhe një aleat i Rusisë? Po, ka shumë arsye pse perëndimorët janë, më të them, tolerant ndaj Serbisë. Arsyeja do të thotë frikë, mund të konsiderohet si një lloj frike për ta mbajtur në kontroll. Mund të jetë një lloj frike, po ka interesa sepse tash edhe gjeoekonomia ka hyr, si të them, në Ballkan, po edhe me çështën e litiumit, vizitën e Scholzit. Por në aspektin e gjeostrategjisë mund të them që Serbia ka arritë të bëjë një kapërcim. Duhet të them se ka qenë informacion një blogeri bosnjak i cili ka dhënë para një vite që janë dikon 28 baza nga Ribari, pjesa veriore dhe deri te Buhiç, deri te Buhiçi në jug të Preshevës. Do thotë baza 28 ushtrisë dhe 20 të gjandarmerisë, por ajo që ka kërkoni ju në pyetjen e juaj është që Rafalet mund të them që ka ndryshu pak lojën në Ballkan, ka qenë rivalitet kroato-serb, mund të them, sepse rezonarata tretë e Rafalve në Kroaci ka mbritur më herët, por deri në vitin 2027 Serbia do të posedojë gjeneratën e katërt të Rafalve, të cilat dorën në zemër dhe fatkeqësisht mund të them që qiellin e Ballkanit do ta ketë, se mos tham në bizotrim, mirë po do të ketë një efekt jashtëzakonisht fatkeqësisht për ne shqiptarët që në flotën ajrore jemi dop, po flasë edhe për Shqipërinë këtë rast, se marrë këtë drejt. Mirë po, pse perëndimorët janë kaq koordinus me Serbinë, janë dy arsye. Arsyeja parë është interesat ekonomike, që Serbia është duket si një vend tërheq, mund të them, edhe për investitorët e huaj. Mos harrojmë se edhe Vučić ka zgjedhur të bëjë biznes. Po sigurisht. Një strategji le të themi që nuk e aplikon kryeministri Kurti. Po tash shef, mund të them drejtën, politika serbe në aspektin e vetëm raportet serbo-franceze datojnë dhe kanë kalojnë 100 vjeçarin në fushën ushtarake. Po.